Vizita e Papa Franceskut në Shqipëri me 21 shtator duket se do të jetë edhe një mundësi e mirë për bizneset, të cilat kanë nisur që tani të shpejtojnë për ta vulosur këtë vizitë. Në Shkodër, prej ditësh për gjithë qytetarët që duan të bashkohen kësaj pritje të atit të shenjtë në Tiranë, kanë nisur të shiten bluza me fotot e Papa Franceskut. Në to mbizotrojnë mbishkrimet: "Mirë se vjen Papa Francesku, është papa jon", etj., ndërsa nuk mungon edhe elementi i shqiponjës dhe ngjyrat kuqezi. Ardha papës në Shqipëri sigurisht që është një eveniment i veçantë dhe për ta përjetuar sa më mirë këtë eveniment, ne kemi marrë një iniciativë krejt private, nuk ka lidhje as me kishën, por është krejt private, domthonë që të printojmë disa bluze me imazhin e papës në të, që personat që do jenë pjesëmarrës në këtë eveniment të kenë edhe një kujtim nga ajo ditë e bërë. Duket se ky është një nga detajet e para, pasi deri në datën 21 shtator do të jenë edhe shumë elementë të tjerë që do të tentojnë të japin sa më shumë ngjyra karakteristika nga Shqipëria kësaj vizite të papës në vendin tonë. Tashmë në garë për përgatitjet nuk është vetëm shteti, pasi bukurinë kësaj dite do t'i ashtojnë edhe bizneset e qytetarët që ditë pas dite do t'i zbulojnë detajet e kësaj pritje.